Në fakt unë dëgjoja me vëmendje atë që u dha pak më parë në përmbledhje të, të situatës në cilën turizmi për gjatë këtij viti duket që ka filluar edhe se si do të vazhdojë dhe është shumë e vërtetë ai, po themi meraku i të gjithë faktorëve apo i atyre që presin shumë nga turizmi sepse turizmi tashmë e ka marr një fokus shumë shumë rëndësishëm nëse a jemi gati ne për ta përballuar. Kjo është një pyetje në fakt që është kaq sfiduese dhe duket sikur vit pas viti na vënë në përgjegjësi të reja që duke njohur problematikat e një viti të mbarshëm, se si mund të reflektojmë për të ndryshuar ato edhe për të bërë më të mirën realisht nëse do të përgjigjeshim me një përgjigje të shkurtër nëse a jemi gati apo jo, unë mendoj që ne jemi shumë më mirë se sa një vit më parë. Kjo referuar jo vetëm shifrave që realisht në numrin e vizitorëve apo të turistëve që kanë cekur Shqipërinë është në shifrat 57% më shumë se sa 4 muaj të, vitit të mbarshëm por në fakt ne nuk jemi më mirë vetëm referuar shifrave. Ne jemi më mirë edhe sa i takon asaj që lidhet me mirë menaxhimin e një turistik. Se sepse në fakt kur flasim për për shifra duket sikur nga ana tjetër vetvetiu na na çon në na çon në pyetjen që po mirë gjithë këta turistë që po vijnë ne nuk synojmë që në Shqipëri ne të kemi një numër të pafundëm turistësh sepse nëse kemi një numër të pafundëm atëherë është e pamundur që të të mund të të mund të menaxhohen një numër i pa i pamundur që në një Shqiprinë tonë të vogël fizike të bëhet e mundur një numër po themi 10 apo 15 milion turistë. Ajo që është sfidë lidhet me cilësinë dhe me standardet që ne ofrojmë, apo nga ana tjetër një pjesë shumë e rëndësishme e cilësisë dhe standardeve lidhet ajo e burimeve njerëzore, që në fakt për hir të vërtetës duket sikur vit pas viti mbetet sfida më e rëndësishme dhe nuk themi dot nëse vjet ishte më më ekollaj dhe si vjet është më e vështirë apo anasjelltas. Duket sikur na mbetet mbetet një sfidë e vazhdueshme kjo e menaxhimit burimeve njerëzore sepse nëse pjesë të tjera që lidhen me përgatitjen e sezonit, përgatitjen e plazheve, vendimarjet e ndryshme, vendimet e këtyre ministrave, procedurat e lehtësuara, infrastrukturë përmirësuar, gjitha këto janë gjëra që realisht kanë ndodhur. Ndërsa ajo e burimeve njerëzore duket sikur na vë përball një një detyrimi edhe më të madh për të mund të reflektuar, sigurisht që këtu s'bëhet dot vetëm nga sektori privat, ashtu siç nuk bëhet absolutisht dot vetëm nga sektori publik, nëse nuk ka një bashkëpunim edhe një përgjithshëm të autoriteteve, jo vetëm edhe publike, sidomos shkollave ve profesionale të arsimit që lidhet me turizmin, po ka dhe një shqetësim të biznesit, po thuaj në të gjithë territorin që e kanë problemin e burimeve njerëzore, mungesës së tyre që vjen edhe nga migracioni. Bile kanë probleme i vetëm të stafeve që janë të pakualifikuara, po veçanërisht edhe stafe kualifikuara sepse pak i gjen. Si mund të kaloj si vjet ky shqetësim, si e mendoni ju? Në fakt ajo që ajo që sektori publik, qeveria në këtë rast, ministria janë ato që bëjnë politikat, po themi, mm -hmm. sepse realisht terren turizmin e zhvillojnë operatorët privat. Mm -hmm. sektori publik është aty për mbështetje, për për politika, për lehtësira, për procedura që lidhen për të ndihmuar. mendoj që një nga masat shumë të rëndësishme është edhe rritja e pagës mesatare. Uhum. dhe pse e them këtë rritje të pagës mesatare, sepse në zinxhirin e rritjes pagave, kjo automatikisht ndikon në sektorin privat që të mund të bëjë një reflektim përmes vetëdisimit të tyre që në fakt sot që flasim është një situat shumë e ndryshuar e sektorit privat. Nëse më parë sektori privat nuk e ka parë uh, rritjen e pagës për të siguruar një staf të qëndrueshëm për ta bërë më parë këtë gjë, sot duket sikur sektori publik ndikon në reagimin më të shpejtë të sektorit privat. Nga ana tjetër ka një bashkëpunim shumë të mirë me Ministrinë e Financave që mbulon arsimin profesional për të bërë të mundur jo vetëm shtimin se si të mund së të rrisim numrin e dhe kapacitetet e studentëve apo të të rinjve që studiojnë në shkollat profesionale, por nga ana tjetër një politikë e përbashkët e këtyre shkollave, e institucioneve publike, pse jo dhe atyre private, për të filluar, pse jo dhe e medias do të thosha Madre. shumë e rëndësishme, për ta par turizmin tashmë si një profesion. Se më pare kemi parë si një punë sezonale, kur sot e dim që nuk është më kaj sezonale, nuk është më sezoni dy mujor. Flasim për një sezon zyrtar nga maj deri në mes të nëntorit, që nga pikpamja e shtrirjes, jemi në gati më shumë se gjysmën e vitit, jemi 6 muaj gjysmë. Por gjithsesi fluksi nuk është kaq i madh, edhe i i i vizitorëve apo i turistëve në zona të caktuara sidomos në ato që janë që rrisin shumë kapacitetin edhe numrin e, e banorëve po themi në një është është edhe më i madh, jo në të gjitha ndodh njësoj.